E para në histori, emigrante dhe e rritur me vështirësi të mëdha, ja gruaja që do të drejtojë Amerikën bashkë me Biden. Kamala Harris theu një nga tavanet e qelçta më të larta të botës të shtunën teksa u zgjodh zëvendës presidentja e parë e gruaja e Amerikës, ndërsa bëri histori dhe ndihmoi për të sjellë fundin sundimit të trazuar të Donald Trump. Harris gjithashtu ka qenë kurora e parë me ngjyrë Kalifornisë dhe gruaja e parë me preardhje nga Azia e Jugut e zgjedhur në Senatin Amerikan. Duke fituar nën presidencën, ajo do të jetë shumë pranë drejtimit të SBA-s, që mund t'i shërbejë si një trampolin për pozicionin më të fuqishëm të botës. Këto zgjedhje shkojnë për te Joe Biden, apo mua, shkroi ajo në Twitter pasi mediat amerikane i dhanë avantazhin në rezultatet shtetërore. Lidhen me shpirtin e Amerikës dhe vullnetin ton të luftoj për të. Kemi shumë punë përpara për të bërë. Le t'ja nisim sa më shpejt, ka pohuar ajo. Ajo lindi në 20 tor në 1964 në Oakland, Kaliforni. Diploma e saj nga Universiteti Historik Black Heart në Washington ishte vetëm zanafilla e një ngritje të ngadalt që e çoi atë nga prokurore në 2 mandate prokurore distrikti në San Francisco dhe më pas krye prokurore të Kalifornisë në vitin 2010. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.